ishte edhe ndjekim zotin Berisha? Ari, më lejoni të rikujtoj, se qëndrimi im ndaj shpalljes non grata ka qenë i bazuar dhe mbetet i bazuar në dy parime kryesore. Asnjë lobim për heqjen e këtij vendimi, pa di në gjykata për shpifje dhe trillime ndaj meje. Këto parime i zbatova plotësisht rast në shpalljes non grata nga Departamenti i Shtetit, por nuk i zbatoja dot në rastin e vendimit të home office, sepse legjislacioni britanik nuk lejonte që unë t'i drejtohesh gjykatave pa ju drejtuar komisionit të posaçëm të apelimeve të imigracionit të këtij vendi. Ndaj dhe unë ndoqa rrugën e diktuar nga ligji. Drejtimi i drejt ankimet në këtë komision kërkonin që edhe home office të rishqyrton të vendimin e ti. Në këtë kuadër, u vendos një bashkëpunim në përputhje me marveshje të arritura midis departamentit ligjor të kësaj ministrie dhe avoketërve të mi, në të cilin në mënyrë të vazhdueshme ne paraqitëm mira faqe dokumenta që rrëzonin të gjitha shpifjet, trillimet e mediave të George Sorosit, Birn dhe Balkan Insight dhe të Carlo Bolinas, mbi të cilat ishte bazuar marrje vendimit, shpifjet e Edi Rams, Erion Velis dhe Lulzim Bash dhe hidhe i dritë në të vërtetat e kësaj dosje. Por, Siak zbulon në vendimin e tij dy element shumë të rëndësishëm. Së pari deklaron se ai nuk është marrë me vërtetësinë e provave dhe fakteve të paraqitura, por thjesht është marrë nëse sekretarja e shtetit ka patur prova të mjaftueshme, ka bërë analizë të drejtë të provave për vendimin që ka marrë. Së dyti, Siak na informon se ai nuk ka marrë parasysh mira e mira faqe të dorëzuara nga Sali Berisha si pasti me vones në home office, mbasi këto faqe nuk janë shqyrtuar si që kërkon ligji nga sekretarja e shtetit, sepse janë dorëzuar me vones. Kjo është absolutisht një pavërtet që si bënder asë një njeriu. Avoketët e mi kanë dorëzuar në kohë në përputhje me marrëveshjen që të gjitha dokumentat e kërkuara nga home office, por këto dokumenta nuk janë paraqitur sekretares së shtetit me dy qëllime. Së pari që ajo të mos mësonte të vërtetën, së dyti që këto dokumenta të mos mund paraqiteshin në Siak duke mos i shqyrtuar sekretarja e shtetit. Të dashur miq, ne përfituam shumë nga ky proces. Ne mësuam së pari se çfarë manipulimesh dhe manovrimesh të ulta u bën për të fshehur të vërtetat, dosjen, mira faqe, para komisionit të apelimit të ankesave. Së dyti mësuam se nuk ekziston asnjë provë fakt dokument që të faktoj korrupsionin apo lidhjet me krimin të Sali Berishës. Imagjinoni, akuzohen
dëshmohet për lidhje me krimin e Sali Berishës, duke përdorë një goditje me shkelm të një dere nga Fation Dauti, një qytetar që s'e kam takuar kur në jetën time, dhe që vetë pranoi se mund mos jetë lidhur me Berishën, në një kohë kur në zyrën e Edirams ulet këmbëkryq përfaqësuesi i kartelit më të rrezikshëm të drogës në botë, meksikan Luftar Hysaj, madje edhe merr licencë për kazino. Plumgjoka fiton statusin e investitorit strategjik. Shqipëria thritet tashmë botërisht si narkoshtet. A nuk janë këto akuza një përpjekje e korrupsionit transnacional për të mbrojtur, për të ndihmuar narkoshtetin shqiptar dhe korruptokratët shqiptar, ndërshkuar Sali Berishën që më shumë se çdo gjë tjetër në jetën e tij pas përmbysjes së diktaturës ka bërë luftën kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Të dashur miq, betejë ajo vazhdo. Edhe një herë, jo për heqjen e përjashtimit, por për shpifjet, trillimet, për mbrojtjen tuaj nga korrupsioni dhe lidhjet e krimit, të cili do qoftë, të dirams, qeveritarve, politikanëve të korruptuar prej tij, ambasadorve, diplomatëve, zyrtarve, të huaj, të korruptuar, por nga Edi Rama. Betejë vazhdon. Faleminderit.